Po vrasja e të riut nga policia e shtetit kanë gjallur reagime edhe në qytetet të tjera, në Sarandë, Gjirokastër, Shkodër, Durrës e Vlorë, të rinjt me qirin në duar, kanë marshuar për gjatë rrugve të qyteteve në shenjë proteste për vrasjen e të riut. Ashtu si në kryeqytet, protestuesit kërkuan drejtësi për rastin dhe dorëheqje të ministrit Leshaj. Protestat ishin paqësore dhe në ton nuk u shënuan episode dhune.